Përshëndetje të gjithëve. Kjo është puntata e fundit me mua dhe Argjira Spansa. Në është puntata e fundit në e gjithë të diellën. Po. I erdhi fundi dhe këtij sezoni kaq të suksesshëm që besoj që e kemi pas gjithë në ato gjëra që kemi bërë gjatë vitit. Por e rëndësishme është që ne kemi ardhur për ta mbyllur në mënyrën më të duhur në një vend shumë fantastik. Po, dhe do shihoni akoma pak kohë me neve sepse do ju tregojmë disa gjëra shumë të bukura. Ky është një vend i ri, që preferohet shumë për rinin, është një vend fantastik, është vetëm një vit që është hapur, por Argjira kam të ngjuar që po bën namin. E vërtet, bëhet fjalë për Elixir Resort. E keni shumë afër Tiranës në Berzhit. Është një vend shumë nice dhe faktikisht unë me sa e pash, kanë dhe restoranin, kanë dhe hotelin dhe pishinën gjitha, po do vini bashkë me ne që t'i shohim gjitha këto vende fantastike. Nikosisht është një vend fantastik për vajza që kanë qejf të bëjnë foto mrekullueshme në Instagram. E se kishin ca cepa, mua. Ashtu ajde, si që duam ne. Të tyrat. Pishina fantastike, fërtet, dhe mesa kuptova dhe sa morra informacion, është në nivele olimpike. Shumë e fërtet, dhe thellësia është nga 1,60 m dhe 2,40 m. Super, ikim tani shohim ambientin në gjitanët? Ikim edhe për një tufo do të kishëm bërë, me shumë kënaqësi. Me thënë të drejtën, vetëm kemi këto mikrofona, se do e hudhja Benjadën. Me shumë qef, o, e poshtër! Gjithë sezonin, unë dhe Benjada kemi intervistuar të tjerët. Do ka ardhur Rava, sot Argjira të intervistojnë njëna tjetrën. E vërtet. Kështu që e nisim nga e para, cila është gjëja që vlerësojmë më shumë tek njëra tjetra? Nisë ti e para. Atëherë, gjëja që vlerësojmë më shumë nga Argjira Spansa është sinqeriteti. Je një nga ato shoqë dhe moderatorët që unë mund flasë të hapur, sepse e di që çfarë i tërgoj, Argjira e manë për vete. Dhe kjo është një karakteristika shumë të rëndësishme në shoqëri. Faleminderit shumë. Kurse unë që ka vlerësoj të Beni, vlerësoj shumë gjëra, me të thënë të drejten. Ndër ato është energjia pozitive që ti jep. Ma bën shumë easy gjdo gjirim, se po flasim tani për eksperiencën që kemi kaluar. Ma bën shumë të lehtë gjirimin në mbre. Më pëlqen dhe spontaniteti. Edhe çka e bukur që ka Argjira që ju nuk e dini, si moderatore, është diti përmbledhi gjërat shumë mirë. Kuna mund të gaboj, aje e kap situatën në dorë dhe e të filmin rrëk dhe pam fillojmë si kur s'ka ndodh asgjë. Ti je një dashuri, moj, ti ke kap kështu, ti je dritë, moj. Okej. Tani të dhe me pikantë. Po, një moment që të kam ngritur nervat, se bolle e mbërsuar. Më ke ngritur nervat e kam pa tjetra muore. Ka qenë në gjyrime, ku kemi shkuar në një vend që ka qenë borë, borë të frikshme, unë raportin me borën... Jo, sezonin e kaluar. Sezonin e kaluar, unë raportin me borën e kam të frikshme, kam shumë të keq, urej malin, malin me borë e urej. Nuk kam, po të kem kontrol. O zemë ati më kapi në gjyte në aty, më hel, po kështu, si... A, që ngellëm me motor atje poshtë, a ty është moment. Ngellëm me motor, ngellëm aty... Ishim dhe në fillim e tona, që sa këshim njëftu njëra tjetër, që sa këshim njohë njëra tjetërën dhe ishim... Do jetë kapë që gjikë për flokë, po sa shvarja, hajde. Ua, po sa mire, kem bajt vetën, me... Shumë mirën, po në gjyë? Jo. Okej. Jo, me të në të drejten jo. Ose nuk në tërgësh. Jo, e di që është një gjë që mund të kem... Jo, e di që është një gjë që mund të kem bezdi të këty, hera herës. I merë gjërat shumë vaj. Por edhe kur si janë për të marë vaj, e ka një loj
kalu me benjata, aj, amore, ajde, ajde, se bëhet mirë, ndërkohë që unë jam tym, po më del tymi nga veshët, benjata është, po mirë, amore, s'ka gjë. Ndonjëherë, po kur jam e nerva, po është gjë e mirë se prapë them, lum kjo për vete, pas taj të marë si shembul. Po kuptar? Po bojkosi ma, sepse për vete jam të merë. Ja, një më persona. A gjërë spanca, kush ka qenë personajji që ka bezdisur ose një personaj që po nuk do të përgjigjesh, ose një personaj që nuk do kishe ftuar kur në emision? Me të thënë të drejtën, ti e din që ne personajët kryesisht mira i kemi pas. Dhe nuk është, jo, nuk është që kam pasur në ai personaj problematik ose diçka, kryesisht të gjitha ta që kanë qenë sjellshëm, po ne jemi të mira. Por, dikush që s'kemi ftuar i kemi pasur, sepse s'na pëlqen si vibe, dhe si kemi ftuar ti e shkaq. Po, faktike po, kështu që s'është që ata që s'janë ftuar, Se dim se si do ishin në intervistë, kështu që janë shumë. Po, po, jo, po gjithë ata që kemi pasur faktikisht kanë qenë shumë në rregull. Po kush ka qenë një personazh që të ka dhënë good vibe ose ke një kujtim të bukur? Që në intervistë, ke pasur diku, sepse kemi pasur shumë personazhe të mira. Kë ke patur ti për këtë sezon? Unë kam pasur Kris Dragoti, që në intervistë me motrën e vet jam kënaqur shumë. Kanë qenë një intervistë shumë e bukur, shumë funny. Dhe edhe Efin. Edhe Efin, po, mirë, edhe unë të këta dy vazhdoj, edhe Dagzi, me Dagzi jemi knaq na knaq i mua bet Dagzi. Kryesisht me thënë drejten, këj ka qenë një sezon i sukses shumë për mua, dhe e kam shiu me gjithë. E kam shiu shumë me vërte, jam qunë më njës si zog, të qik, jam knaqër. Next, puntata jote e preferuar nga e djelë trep të këti sezoni? Puntata ime, atëre, nuk mund të se një puntatë të preferuar, sepse të cilat puntatë ka qenë të ndryshme, kemi një vizituar shumë vendit të me këllushme Qipërisë. E vërtet. Dhe nuk mund ta, nuk mund të sem një puntatë, se ditë kanë qenë të ndryshme dhe të mundja në mënyrën e tyre. Unë do veqoja një nga puntatat faktikisht, pa çka që të gjitha me vërtet kanë qenë shumë unike dhe shumë bukra. Po atë ditë unë jam ndjerë, kam pas një vibe shumë të mirë, isha pak shumë në vibe melankolie, kur kemi qenë tek kantina në Berat, kishim malin e Tomorit për balë dhe e mbaj mëndë, do me thëmë ka ngellin kokë ajo panorama që kemi patur atje, një drekë shumë fantastike që kemi postu dhe ato videot në Instagram e Vera, ajo ka qenë, mund të them, një ndër puntatat e preferuarat një, dhe kam shikuar shumë. Po, kemi shku gjitha ndej, kemi shikuar shumë. Po, dhe duhet të falemenderoj gjithë njerëzit, gjithë bashkëpunëtorët që më kanë mirë pritur, gjithmonë në mënyrë jashtëzakonshme të bukur. E vërtet. Dhe me gatimet tradicionale shqiptare. Po kemi hëngër, amore. Ja, se po shiqyr, jo, se nuk kemi shnor shumë, për zotin, se mami gjithmonë sa herë mshit tek këto puntan, thoshte moj po sa hani dhe aty në xhirime do shohshemi. Por jo, shiqyr zotit jemi mirë. Është një nga trendet e fundit që ka qenë edhe në Instagram, që